Komuna jone dashur paguan avokatin 15.000 euro. Alianța për Shqiptarët ka reaguar ndaj komunës së Tetovës për angazhimin e një avokati nga Shkupi, i cili për 3 muaj është paguar rreth 15.000 euro. Muzafer Etemi kërkon përgjigje nga komuna se sipas cilave kritereve është zgjedhur ky avokat dhe se nuk është angazhuar ndonjë avokat nga Tetova, por është zgjedhur pikërisht avokati Nikola Trajçe. Komuna jone dashur paguan avokatin 15.000 euro për 3 muaj, ndërsa nuk paguan kontributet e 10 punëtorve të ndërmarjes publike të qytetit dhe shpeshher duke u avonuar edhe pagat mujore. Kërkojmë nga Komuna e Tetovës dhe kryetarja Teuta Arifi që sa më parë të deklarohet ndaj këtij skandali, të bëj publike edhe kontratën për honoraret me avokatin Trajçev, të jap informata nëse ka pasur tender për të angazhuar avokat me çmim më të kapshëm, të jap përgjigje se cilat kanë qenë kriteret e përzgjedhjes së avokatit Trajçe. Ti tregoj arsyet se përse është përcaktuar për avokatin në fjalë, duke anashkaluar qindra avokat të qytetit të Tetovës. Nga Komuna Tetovës thonë se me ndryshimet e ligjit për furnizime publike prej vitit 2019, shërbimet juridike të institucioneve kryen pa kontrat dhe vetëm përmes faturimit në bazë të tarifës që e cakton nga Oda e Avokatëve. Avokatët nuk paguën me kontrata mujore, por faturojnë në bazë të ligjit sipas proceseve në të cilat angazhohen. Gjithashtu nuk bëhet fjalë për pagesa fikse dhe të rregullta mujore, ato realizohen në bazë të nevojës sipas shërbimeve të realizuara dhe faturuara paraprakisht. Ndryshe edhe më herët ka pasur reagime gjatë përzgjedhjes së avokatëve nga ana e komunës së Tetovës. Vite më parë kjo komunë përmes një konkursi kërkonte avokat me 32 vjet përvojë pune, pas shka ishin ngritur shumë dyshime se shpallja ka qenë e kurdisur.